Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Përse duhet të dëgjojmë ligjëratat? Kjo është një temë që mendoj se është e rëndësishme. Përse dëgjojmë ligjëratat? Përse duhet të dëgjojmë ligjëratat? A mos vallë vim në xhami me dëgju hoxhën apo dikë që mund të jetë i dishëm apo dikush i prellëzeve që don të këshilloj njëri tjetrin? Pra, edhe kjo është pjesë e këshillës. Vim në xhami sepse s'kam ku me shku. Patjetër që edhe me këtë do marrë sevape, por nuk është ky qëllimi i vërtet. Pra realisht, përse ti vjen në xhami për me dëgju ligjërata të ndryshme? Kemi shumë arsye. Dhe unë do të përmend arsyet më kryesore. Për shembull, për të përfituar urtësi të ndryshme. Ti e njeh çështjen, por nuk njeh urtësitë. Ose për të përfituar dije diçka që ti nuk e di fare, dhe kjo është shumë e rëndësishme, kjo është kryesore. Apo kemi Pra, bëhet fjalë për mësimin e gjërave të reja. Kemi çështjen e përkujtimit. Kur ti përkujtohesh, dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse ka njerëz të cilët për shembull nuk prezantojnë sepse mendojnë se unë ato gjëra e kam dëgjuar. Kur i dëgjove? I dëgjove të gjitha. Njeriu ka të nevojshme të dëgjojë. Përkujtoh, thot, sepse përkujtimi bën dobi. Thot Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famëlar. Pra, ti mund të ulesh për të marrë urtësi të ndryshme, ose për të përfituar dituri që ndoshta nuk i dije, ose ato dituri thjesht përkujtohesh ti me vetveten tënde dhe me të tjerë, domethënë. Po ashtu kemi shpresimin e shpërblimeve nga Allahu xhele xhelal. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, e di këtë çështje apo nuk e di? U përkujtova apo nuk u përkujtova? A mora urtësit, më thënë, arrita të përfitoj urtësi që nuk i dije më parë ose jo? Thjesht njeriu mund të vijë që të përfitojë shpërblimet nga Allahu xhelle xhelalu, kjo është shumë e rëndësishme. Shikoni, kemi hadithin e Muslimit nga Abu Huraira, ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Mashtama qaumun fi baytin min buyutillah", secili grup njerëzish, që të cilët mblidhen në njërin prej xhamive të Allahut xhelle xhelalu, yatluna kitab Allah aw yatadarasunahu bainahum, e lexojnë librin e Zotit ose ja mësojnë atë njëri tjetrit, pra ti din diçka, ja mëson atë tjetrit. Ai din diçka, më mëson mua. Unë e di diçka, ja mësoj këtij tjetrit. Pra përfitojmë nga çështja e diturisë me njëri tjetrin. Çfarë do ndodh? Thot pejgamberi alayhi salam, këto njerëz do të rrethohen nga melekët, flatrat e melekëve i rrethojnë. Do të zbres mëshira Allahut xhelle xhelalu, do të zbres esekine që quhet. Do të zbres kjo esekine që quhet qetësia shpirtërore. Pra shpërblime shumë të mëdha, por mbi të gjitha pastaj, pra shpresojmë shpërblimin Allahut xhelle xhelalu mbi të gjitha, e ka përmendur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wa dhakarahumullahu fi man inda", dhe do t'i përmendi Allahu xhelle xhelalu të pranishmit në për xhamiat e Zotit që përfitojnë prej dijes islame tek ajo që quhet audienca hynore. Ç'është kjo audiencë hynore? Krijesat më të afërta të Allahut xhelle xhelal që nuk gabojnë, ato janë melekët. Do të përmend emrin tënd filani dhe filani dhe filani. Të don Allahu ty dhe është i kënaqur për 1 2 3 4 5 punëve dhe nga punët më kryesore shpikërisht kjo. Pra, kemi për të përfituar urtësi, për të marrë dije që nuk e dishim më parë, për të përkujtuar dhe për të shpresuar shpërblime të mëdha të Allahut dhe ku ka gjë më madhështore që ti të afrohesh tek Zoti aq shumë sa Zoti të përmendi emrin tënd tek rrethi i melekëve të pastër. Po ashtu, shpresimi i mëshirës së Zotit, pra bëhet shkak me xhlise të tilla që ne të mësojmë nga njëri tjetri që Allahu të na fal gjunahet. Po ashtu është pjesa e vëllazërimit të muslimanëve me njëri tjetrin. Pra nuk mjaftohemi vetëm me namaze, por dhe ulimi bashkarisht, të këshillojmë njëri tjetrin, të përfitojmë nga njëri tjetrin urtësi të ndryshme, edhe në këtë formë atëherë muslimanët vëllazërohen me njëri tjetrin. Këto janë gjërat më kryesore. A mendoni se ka diçka tjetër përveç këtyre? Kaq ishte mbaroj. Më kryesore e të gjithave është njëti qëllimi për të punuar me atë që dëgjove. Për të punuar me urtësin, për të punuar me dijen që nuk e dije, ose e dije diturin për u përkujtove, të erdhi në mend, ajo që ti e dije dikur dhe duhet punosh dhe më thonë me të. Pastaj të gjitha çështja e shpërblimeve, apo mëshirës së Zotit, apo e vëllazërimit, kjo është çështje shtesë nga Allahu xhelle xhelalu si merit për ty, për atë që ti dhe më thonë meriton. Por qëllimi kryesor është
që ne të punojmë me atë që mësojmë. Ne të punojmë me atë që dëgjojmë dhe ky është problemi më I madh sot I muslimanëve. Ne pretendojmë shumë dhe punojmë pak. Ndërkohë, në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sahabët ishin ata të cilët nuk nxitoheshin në nxënien e Kur'anit përmendësh. Zbriste një sure apo kishte zbritur më parë një sure tjetër dhe ata nuk nxitoheshin të mësonin shpejt e shpejt të gjitha suret. Omeri radiallahu anhu ishe shembull në mesin e sahabëve që çdo ajet që mësonte mundohej të punonte me të. Mësonte ajetin tjetër, punonte me të. Që do të thotë, sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë brezi më I mirë të cilët nëse do të ishin shembull për diçka, do të ishin shembullin sepse ata punonin, do të ishin shembull sepse ata punonin me fjalën e Zotit. Kurse në fjalën e Zotit sot në shumicën e rasteve njerëzit, siç I shikojmë, ma jep një kopje Kur'anit se do ta mbajtë makina. Ma jep një kopje Kur'anit se ta mbajtë shtëpia. Po ku të shtëpia? Do ta mbaj domethënë tek rafti aty sipër që është edhe për bukuri kur të vi dikush I ta shikoj, por edhe se shpresoj mbarësi, shpresoj që Zoti të na sjellë mbarë kështu më radh. Shiko, deri këtu nuk është një tip, domethënë nuk është se është krejtësisht e pavlefshme. Por edhe kjo është një shenjë besimi, ama nuk është ky lloj besimi që kërkon Zoti për teje. Zoti për teje kërkon që pra derisa ky Kur'an ka zbritur udhëzim për ty, atëherë merr udhëzimin. Sikur librat që janë udhëzim, udhërrëfys për diçka, udhëzimet aty brenda ti I merr në mënyrë që të përfitojnë, domethënë lexuesi. Për sa I përket librave të sinjalistikës, ti e merr që të kalosh provimin një dhe ti je I rregullt domethënë në rrugë apo jo. E plot e plot libra që kanë udhëzime të ndryshme. Libri më I mirë, më I rëndësishëm, më I madh I udhëzimeve janë udhëzimet hynore. Të Allahu subhanahu wa ta'ala andaj dhe undale te kjo pikë sepse ne nuk japim rëndësi kësaj pike. E dim që neve nuk mund t'i zbatojmë dot 100% të gjitha. Është e vështirë në kohën ku jetojmë, por kjo nuk do të thotë që ne të neglizhojmë. Kjo nuk do të thotë që ne mos marrim mundimin. Kjo nuk do të thotë që ne mos këshillojmë njëri tjetrin. Kjo nuk do të thotë që ne mos kultivojmë këtë etikë, këtë edukat te familjet tona, tek fëmijët tan, tek shokët tan, tek njerëzit e afërt, tek farefisi ynë. Pra është shumë e rëndësishme që ne të jetojmë për dhe fëmijët tan të rriten me etikën dhe normat dhe edukatën islame, kur Allahu xhelle xhelalu Kur'an thotë një ajet shumë të bukur, i'melu ale Davud e shukra, punoni o familje e Davudit në formë falenderimi. Shiko, nuk përkërkon që të punosh, sepse ke detyrë diçka, për te I detyrës, përsëri Allahu xhelle xhelalu po thotë, bëj punë të ndryshme, adhurime të ndryshme në formë falënderimi për mirësitë që Allahu t'i dha, sepse siç kemi shpjeguar, mirësitë janë aq shumë sa ne kurrë nuk mund t'i numërojmë. Pra Zoti meriton më shumë se sa ne bëjmë. Edhe pse ai kërkon prej nesh shumë pak nga ajo që ne kemi mundësi të veprojmë. Kjo është mëshira e tij. Themi elhamdulillah, domethënë, për këtë. Këto ishin pikat kryesore, pra për çështën e prezencës në xhami për të përfituar, domethënë, pse njeriu dëgjon ligjërata të ndryshme, jo vetëm në xhami, edhe në vendet e tjera, por në xhami ke sevape, domethënë, më shumë.